vajza, bravo, bravo. Erë tjetër vajza, dua që në kërcimin tuaj të ketë shumë optimizëm, energji, dinamik. Theks koreografik se jo, sikron të bukur. Ja, qikush mëri, qëndres. Qëndres. Stamina. Të ketë perspektiv në kërcimin tuaj. Më përdo një fjalë, stamina. Që do më thonë stamina? Një qëndres, ku t'jo. A, stamina, oke, okay, atëherë. E, në fakt të ju paralemruam tek pas paku, po për e thejme të shesh momenti që ndoshta fëmijët e vegjel, që nuk kuptojnë, që kanë jenë kureshtar, mund t'i largoni nga ekrani, për t'i parë vetëm me adoleshenta, apo që kanë nevojë për shpjegimin e gjës. Fakt nuk është se ka nevojë për një shpjegim, por ndoshta terminologjia që do përdor në intervista nga vetë të ata që dëshmojnë, ka nevojë për shpjegime për ata që nuk e dinë. Historia është kjo me pak fjalë, janë dy bashkëmoshatar. Njëri nga ato vuan me probleme të shëndetit mendor. Kanë qenë në një lokal ku kemi dëshmitar që ka dalë njëri në fillim, pastaj tjetri më pas, që e thotë dhe vetë viktima që është shtruar sot në spitalin e Djegjes. Dëshmitar okular që i kanë parë. Po. Kanë mbajtur drejt lunjë, po i bie pa shumë detaj, sepse do t'i ndiqni, kanë janë nisur të dy me motorin e atij që viktima e akuzon drejt lushnjës për të blerë ca pesticide. Më pas në kthim e ka lënë tek një ur. Keni parasysh që për ta kuptoni, ura është këtu, ndërsa shtëpia e tyre që banojnë është kilometra larg. Këtë thot viktima, këtë bëjmë analizën ne që pse duhet ta lënte aty ndërkohë që shtëpia kishte shumë më larg. I akuzuari ndërkohë që unë nuk mund ta akuzoj siç thot viktima, thot aty kërkoi të zbrisë. Pra është çike çuditshme se ka kërkuar zbresi pikërisht aty ndërkohë që shtëpia kishte shumë më larg. Ishte edhe një zonë ku s'kishte kalimtar, pa, ishte. Ndërkohë viktima në Djegje dhe një akti marrëdhënie seksuale thot që më kapi me forcë, kreu marrëdhënie seksuale dhe më pas me shkel më gjuajti në stomak, në barg diku këtu dhe më hodhi në një kanal anash kanalit, ata që kanë kaluar nëpër fushat mysëqes, shatra dhe jo vetëm e dinë që ka kallamishte që verës jo pak herë digjen. E ka hedhë brenda në flak dhe për shkak të kësaj hedhje atje, ai sot është siç ju a thash, tetë i dëmtuar, ka humbur gishtat majt e kishave të dëmtuarve të këmbës. Po, është në spital, po trajtohet për djegje. E ka gjetur një bashkëfshatar tjetër, i lemruar nga kryeplaku, i ka thënë që shiko, afër arës tënde ku ke misër, ka rënë flakët dhe shko. Djali që e pohon thot vajtja dhe vetëm kur e pash. Fati madh që e ka gjetur, sepse i ka dhënë ndihmën e parë. Më pas viktima, dy ditë pasi bëhet pak më mirë ndoshta, i tregon të motrës që kjo është historia që më ka ndodhur mua. Pra bashkëfshatari im, mori me motor, kreu aktin seksual me mua, marrëdhënien, dhe më pas më hodhi në kanal se për ta vdekur, se për ta shtukur, patjetër me dhunë. Pretendon ai. Po patjetër me dhunë. Për më tepër që është një person me problemet me shëndetit mendor. Dikush do thotë, po mund të jetë me problemet shëndetit mendor. Po pra, po pse tha këtë? Se të thuash këtë, është në ajë gjëndë. Po e mund thoshtë për shumë, më mori portofolin, po, më voli celulari. Po, më mori 100.000 euro që kisha me vete. Sepse nuk është në atë nivel të rëndë shëndetit mendor, pasaj kjo gjë është sot është e rëndë, jo vetëm në shëqërin tonë, po kudo. Pak të në këndvështërimin tim. Po hoqë dikush ka kryer marrëdhënie me ty. Qoftë edhe pa dëshirën tënde, është e rënë për opinionin dhe për çka ti je si krijesë. Hapi i parë. Përshëndetje miq të Stopit, ndodhemi në fshatin Biçukas të njësisë administrative Divjak për një ngjarje makabre, e cila mund të paralelizohet me një ngjarje horror. Pikërisht në këtë kanalin këtu pranë këtij fshati, një 37 vjeçar me aftësi ndryshe është gjetur i djegur, por fatmesisht nuk ka humbur jetën. 37 vjeçari sipas dëshmive të familjarëve është abuzuar seksualisht nga bashkëfshatari i tyre rreth 48 vjeç dhe më pas është shtyr në këtë kanal i cili ka qenë i ndezur nga flakët për të humbur gjurmët e aktit të turpshëm që ai ka bërë me 37 vjeçarin. Ngjarja makabre ka ndodhur në datën 2 shtator rreth orës 14:30 minuta ku 37 vjeçari është gjetur i djegur gati pa ndjenja nga një fshatar i cili kishte tokën afër kanalit, të cilit ishte vënë zjarri. Ta ishim shtëpinë nga merri kur e plak fshati, sa ka shtëpinë mund kodë. Qoftë se ka marr kanali afër ministrit ta zjarr. Vojta atje unë lova unë, po fram të afër shifun që zjarri kishte ikë. Ky veç kur del në kanali këti. Del dhe mbin mu para kamë. Bo, kush jere, s'këthen të përgjigje. E mora pas të e shoku e putën në makinë, e qova atje në Divjak. Ti je keq për Zotin.
thonë se është gjyqi që lova aty unë që e mora. Gjendja 37 vjeçarit ishte kritike për jetën dhe për këtë arsye ai dërgohet me urgjencë në Tiranë. Deri në këto momente kjo ngjarje nga policia e Divjakës u regjistrua si një zjarrvënie, por një ditë më pas filluan që të dalin prova të reja. Pra kjo ishte historia që na sjell Genc Angjëllar, i bukur. Policia e ka klasifikuar si zjarrvënie. Zjarrvënie kujt, e kanalit apo e njerëzit? Këtë nuk e di ta them, por jo, kanalit me sa kuptoj. Nëse është kanalit, është vetëm kanali ulët, se nëse është njerëzit është vrasje tentativë. Pra, nuk e di nëse policia, prokuroria në këtë rast. Pra, do ishte shumë e shoshitur kjo ngjarje sot, do kishim asnjë fajtor apo disa fajtor brenda, apo një të dhunuar dhe një dhunues. Pikërisht kjo është arsyet që po e diskutojmë sot. Policia nuk e ka pyetur viktimën, cili ka nevojë në prezencë të psikologut dhe jo vetëm, çfarë ndodhi, pse u dogje, sepse nuk është se kanë konsumuar nisi. Në lokalet ju në kamera sigurie, ka dëshmitar. Tjetër që po mërgjendja. Aq më tepër që motra ka bërë një denoncim dhe se ka dhënë ujë njëri tek krani kanali. Bravo. Për më tepër gjatë vazhdimit të kësaj historie se janë pika që janë shumë të rëndësishme për të kuptuar, gjatë një akti të tillë, një marrëdhënie të tillë, është shumë e rëndësishme ekspertiza mjekurigjore brenda 2-3 ditësh, sepse sot 2 javë kaluara humbasin shenjat e dhunës apo të penetrimit apo ku diun çfarë tjetër sipas ekspertëve. Pra është shumë e vështirë sot të verifikohet nëse ka pasur apo jo. E ka ndaluar në fakt qytetarin ose personin tjetër që akuzohet, që akuzon viktima dhe e kanë lëshuar sepse ka thonë jo, nuk di, sigurisht nuk dua ta akuzoj zotrin me pa drejt sot paktën. Po e kanë etiketuar zjarrvënie, ky se ka vënë zjarrin, zjarri e ka gjetur. E ka gjetur. Vazhdimi. Sot që kanë kaluar më shumë se 20 ditë, kanali është pastruar nga komuna dhe gjurmët se çfarë ndodhi atë pasdite të 2 shtatorit. Janë zhdukur. Jam këtu që vjen ngjarja. Ishte shumë zjarr, ha? I madh fare ti. Mori gjithë kanalin, ha? Po, ke ura, e fiku zjarr pikë. Valla, a ti si ka qenë këtu be? Se e di. Po dalës më tani ura se kupton si çfarë gjendje ka qenë. A ti si o këtu neve? Si është kanë gjelë ato thrimët? Po. Si ka qenë katastrofë. A ti pse s'bluqën ngjarja ndaj gjithpëtoj vllaj? Po, se pa. Krye plaku. Shikoj ministrin. Po, i tha atij se po digjet mi. Edhe sot ardhi kishte mi, hajde po digjet ministri. Një ditë pas ngjarjes e morë vesh nga dy bashkëshatarët e mi. Një ditë më pas, më 3 shtator, familjarëve të 37 vjeçarit i vinin informacione që ai ka qenë në shoqërinë e një 48 vjeçari bujk nga zona, atë ditë që u gjeti djegur. Fillimisht ata janë takuar tek një lokal ku kanë konsumuar alkool dhe më pas kanë dalë veç e veç nga lokali. Dhe janë takuar në cep të fillimit të autostradës. E kanë shkuar për në qytetin e Lushnjës me motorin e 48 vjeçarit. A e shatë që nuk të kur ka marrë i shumë? Po, si që të rritë të në muhe. Po, dhe i sa ka pritur e të fiskatë. A të medje dhe i, e pas më sikë, e shumë. A i kur mate. Në qytetin e Lushnjës, si pas dëshmive, ata kanë qënë në një pik që shetë pesticide bujësore, dhe më pas, janë këthyër të dy në zonë ku banojnë, në përmjet një rrugët dytësore, afër kanalit të Bistçukës. 37 vjeçari tregon gjithashtu se përpara se të shkonin afër kanalit, ata kanë konsumuar alkool tek një lokal në fshatin Bistçukas, dhe më pas 48 vjeçari e ka çuar tek ura afër kanalit. Të dy kanë qenë në efektin e alkoolit dhe sipas dëshmisë së 37 vjeçarit, ai është abuzuar seksualisht dhe më pas është shtyr brenda kanalit të Bistçukës, i cili ishte i ndezur vende vende nga zjarri. Pas një jave shprehet me mua për ngjarjen që ka ndodhur. Ka qenë në një zonë të pabanuar që është kanal. Vllai ma shpjegon shumë i trënditur ngjarjen që kishte ndodhur, që e kishte marrë me forcë, e kishte futur në kanal. I kishte hequr pantallonat, kishte kryer marrëdhënie. Më pas vllai ka tentuar të dalin në kanali, ai ka hedhur në flakrat e zjarrit. Gjendja e tij shëndetësore është shumë e rëndë. Ai ka humbur kishtrit e këmbës, i ka të karbonizuar janë ndjekur fare, të cilët janë prerë gjatë operacionit të dieshëm. Është një gjendje shumë të rëndë. Okej, pra sot pas 20 ditësh që kanë kaluar dhe kanali është pastruar nga bashkia e Divjakës, kanë përshtypjen për të siguruar dimrin, rreshjet, prurjet, për të kulluar ujërat e tjera e tjera. Pra është një proces më se normal, nuk besoj se e kanë bërë për të shej gjurmët, po është e pamundur sot. Por i kanë dëmtuar. Po janë dëmtuar. Po.
janë dëmtuar gjurmët. Pashu të gjuat e familjarë që folën qartë dhe pastër. Në gjithë të tabloid, ose në tabloa, ose në këtë panoram, ose në këtë përshkrim tonin, nuk mund të lenim dot pa futur, ose pa dëgjuar viktimën. E cila, si dëgjuat dëshmitar që e kanë parë, ka dalë para, pasaj ka nypur në motor, e ka lënë ke ura, tjerë, këtë thotë të njëtë një gjë viktime, a i nuk e di që përregjistrohet me kamerat shet nga agjenti ynë. Dhe të rëgon të njëtën histori, pra gjithçka është e sakt, të pak të në pjesën që kanë shkuar dhe të lushnjës. Pra një saktësi kronologike? Po, të habiqme, se mund të thoshtë gjëra tjera, për jo është e sakt. Ndiqeni pak që është përshkron të gjithë këtë që u thash unë, sigurisht me fjalët e ti, për atë çka ka ndodhur. Ndiqeni. Sa kërë një fitë? Dhe të muaj. Si për të muaj të muaj. Si u takuat? E të lukar. A gjatë atja për këtër kihane, ka pro pesh kanalin e bojdo, në Kosovë. Po, për më bedi të bëndë të e? Dhe vi, ka për pesh kanë. Vetëm kërë. Po, me lokali, pëse do lëndë të në qërë që? A shukha e, i nge vetë vetë që zë më të në shufë e ka, se në johë në lopë, tha. Kush do një për një lokali? Unë, do një që më parë, tha, do një pa, tha. Do një more e në ika. Kuën? Dhe në qërë e në lushën, kërë kënë në lushën, pasaj në qërë kërë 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 Farmacin që blëtë të rëhet në Brusenë? Po, nuk e të jemë, pa ma e menë që bënesë. Po, pas të? Pa që mërëm hirme në arë, në në tërë ke kanalë. Po, në lotë që punë i rrugë të? Vëdëm ke lokal poshë, pa që më lavaj të e kërë ke. Vëdëm në dyhëm e të. Po, kishtë të zjarë në kërë kërë? Po, kishtë. Po, si i ti në zjarë? Në fudin e haj haj, dhe se nuk në djekë haj, dhe në matujta. Haj ka stilëm që vetëm, në këtën pun. Po të thamë për para të e ishëm? Po më ha, da bëjmë ha. Ku të tha këtë? Harë, ku më thëmë ku përmishëm këtë, në kanalë. E në të vedë, të dë. E në vedë. A të me i prej për zorë në. Më shtrinë të ogë në matje. Kaj që me mene, vedem kërë dhujë, për më atë pështënë e më shqenë, në këzë jarë. Se më shtëllim, këto, më gjithë më qimë këto. Po së më gjithë e lartë këmë e zërë? Në një të komandorës, kësë, barë kësë. Ka barë më dorë, ka barë më dorë, ka barë më dorë, dhe fërë një të rrugës. Në një të rrugës, në një të në komë, më pa e i zotë i togës të bio, bam, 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 po që e gë Ky ishte ore një pyetje kam. Po. Kur na e tregove në redaksitje, un sigurisht u tmerrova, u skandalizova. Kur e ka dëgjuar policia Divjakës, nuk ka pas aty një policë që të skandalizojë një zojsin e, të thoshte një sekondë valla, se këto janë fakte shumë të rënda, do çka ka në këtë ngjarje? Pse arritin këtë pikë? Ke nevojë të pish, gëzuar. Jo, s'ka problem. Çu kanë bërë ato policia Divjakës? Nuk gëzuar, merre çeçke. Zjarrdhënia është një kanali. Po dalim më së tentativ për vrasje, nëse është e vërtet që kanë ka edhe kanal. Më ka dhunuar seksualisht e ku diun. Sigurisht nuk do ishte përsëria plotë gjitha kjo histori, pa marrë pjesën tjetër, zotrin ose ata bashkëshatarin tjetër që me motor kanë vajtur në lushnjë dhe ka kryer atë çka thot viktima, si në djegje, si në aktin seksual dhe gjëra tjera. Ndiqeni pak. Por çfarë thot i dyshuari kryesor, 48 vjeçari? Lidhje me këto akuza. Emisioni Stop ka mundur që të siguroj edhe deklaratën e ti ku, si pas kësaj dëshmia, i thot që e kalon pikërisht në këtë urën këtu 37 vjeçari me aftësi ndryshe. Pra i pranon faktin që atë pas dite kanë qënë të dy bashkë dhe e kalon pikërisht të kjo ura këtu. Rikujtojmë që 37 vjeçari është gjetur, le themi, rreth 200 metra në brëndësi të këti kanali i Djegur. Ka arë një denoncim në lidhe me një ngjarje që ju jeni thëritur edhe në policinë e Divjakës, ku pretendohet që keni qënë me... A një e vërtetës që keni qënë të fusha të arë atje dhe si... Po, në kemi qënë rushe, jo të fusha. Pëse e kapur atje të motori, kur të merë në motor, po. Së kollin dhe për ku shkoni? Në rushe, kemi marë të... Po, ilace për... Ilace për... Kemi fajtë të fusha atje pastaj. Jo të fusha, kemi qënë rushe, kemi blerë. Po? E kemi ardhë, kërë zbrejsi atje, zbrejta atje dhe ikën punëtimi. Kaq? Kaq. Sa i thot dhe gjerët e tjera? E, ato janë. Ti farë ata në policinë? Po, mërë burë, po, janë, e.
Janë ato atje, janë di edhe policia. Të thëriti policia? Qyshuam dyherë. Dyherë. Po pse të akuzon ty ai, ka do një mua aty aty. Po jo, mos kam gjë, ai është. Ka kam fjalë, nuk po mundohem si gazetar që ta kuptoj sa. Pse ka një nat me ty, do të marr diçka, ka ndonjë vërteta. Ato janë ai kenga me dorë. Ai thotë që ka bërë edhe marrëdhënie me. Jo, më vllai, ti më than mua ato atje. Minus. Ku ka ndodhur kjo çështje? Jo, ka. Ka i zë ti dhe po. Po ku e le fiks, në qavon? Të ura atje. Se le atje? Se do në të shkojnë të atje? Do në ti të shpinë për shpi. Se le ka këte aji. E ka këte shpinë, po është. E ka lartë pra. Dretë, këtu të kjo rruga drete ka, po ura është tonë. Lindin një sër pikpyetjesh në lidhje me këtë ngjarje. Pse 48 vjeçari ka qenë në shoqërinë e 37 vjeçarit dhe pse pikërisht ai e ka lënë në afërsi të urës, kur shtëpia e 37 vjeçarit është me kilometra larg nga kjo ura që ju po shikoni dhe sipas deklaratës së 48 vjeçarit. Pse do të shkojnë atje? Do të ikë shtëpinë për shtëpi. Po pse se le të shtëpia apo le të ura po don ta. Jam me këtë me vllai, jam nga nuk kemi ardhur këtë. Po kërkoj zbresje aty dhe ti e mohon këtë që mund të kesh kryer marrëdhënie. Jo, nuk bëhet vëllai fare. Sa i thotë ka kryer marrëdhënie, më ka shtyrë me shihen këtu, ka edhe ka lanë dhe më la atje, po tash i bie çikoror kjo gjë. Jo, më vllai, jo. Tash nuk e, jo. Është gjë tjetër, tjetri ta elish në zjarr. Jo, nuk bëhet vëllai. Gjithë mira. Jo, tha unë, ishim atje, e lash atje. Jo, thash në fillim, mua personalisht, për shpirt nuk më fle fare ideja që pse duhet ta kishte lënë tek ajo ure largët në mes arave atje në kanalin që po digje. Kur e ka shpinë diku më larg. Kur e ka shpinë kilometra larg. Sepse e ka lënë atje, pra pse zotria vetë me motor ka vajtur tek ai kanali ndërkohë që shtëpia e tij është shumë më larg se ande. Pra, është si t'ua shpjegoj, nëse shtëpinë e keni një rrugë të drejtë nga pika A në pikën B, pse duhet i bini rrumullak të shkoni ke ura dhe këtu viktima ka kërkuar të zbres dhe ky ka vajtur në shtëpi pasaj. Pra, nëse ishit të dy për në shtëpi, do bëni rrugën e fshatit, rrugën e çaka atje për të shkuar në shtëpi të dy. Pra ishin ke ura pikërisht atje ku ndodhi. Sipas logjikës, nuk dua ta akuzoj, por pse u gjendët tek ura? Pse e zbriti tek ura? Dhe zotëria thotë që ai është me probleme shëndetit mendore etj. Dakor, pra dakor, po. Një pyetje që mund ta bëj një prokuror, jo i rangut tim, se unë nuk jam, unë jam pa shkollë në prokurori, por që pse tha këtë? Pse nuk tha që më mori lekët? Ora më mori celularin. Kisha një celular me vete, kisha edhe një orë me vete. Do të grabiste. Po. Kjo është pohim shumë i rëndë. Patjetër. Është pohim shumë i rëndë. Dhe e fundit fare, në gjithë këtë histori, kaq makabër, ke djegja, tek akti, e gjitha këto gjërat e tjera që është, se di, më habit dhe më trishton historia fatkeqe e veprimit të policisë, për këtë rast, jo vetëm e Divjakës apo Lushnjës. Gjithmonë në këtë rase, nuk ka polici si shohim nëpër këto dokumentarët, apo nëpër filma, që mundohen të kapin detajin më të vogël, kime floku, e ku diun, e bojnë hetime, bojnë... Tu kalojnë gjërat masizë ditësh, ju a thash, si pas ekspertëve, shumë e vështirë të vërtetohet, ose të saktësohet, nëse ka pasur mërdhënia anale. Lusë që shkon atje o po gjë edhe manshënim, ku është kanali? Nga cili krah ishte zjarri, se janë një iman mend. Se zbrite atje. I ban mund, jo, po i ban mund gjithaj. Një kolegjor, analiz, etjere. Unë kam përshtypjen që ato kanë vetëm një blok për gjobat. Po. Kam një feeling që është vetëm kjo. Një blok gjobash. Një blok gjobash, gjithë të plotuar. Ai është i qarkullime, ndërsa këto kanë një blok. Dijeni. Familjarët e 37 vjeçarit ju drejtuan emisionit Stop pasi po bëhet më shumë se 3 javë dhe policia e Divjakës nuk ka mundur dot që të zbardhë këtë ngjarje. Kam vajtur vetë, kam deklaruar dhe kam denoncuar me tim vlla rastin. Pyetja më parë për shkakun në Tiranë. Po. E njëjta gjë do të pyesë edhe ai. Po thjesht nga gjisha në Tiranë rasti sa unë për shkëtësi, veprimesh, po çështën në e kam marrë ai. E kuptoj. Vërtet. Kishë psikolog në lokë, ka bërë stafë. Dëshmia 37 vjeçarit nuk ishte marrë nga një psikolog apo psikiatër, sepse jemi përpara faktit të një personi me aftësi ndryshe. Kam mundësi, domethënë, nuk e di se si funksiononi, po
Nga i që është liruar e tjetëri, se pa... Si nuk e vendosë unë atë si liruar, se pa të vendosë prokurorë si e to tjere. Nuk janë pyetur të gjithë personat dhe nuk janë marrë të gjithë kamerat e bizneseve private dhe të rrugës për të plotësuar të gjithë dinamikën, se për sa kohë kanë qenë bashkë 37 vjeçari që u gjeti djegur dhe 48 vjeçari po nga e njëjta zonë. Për mund, qësë vëpimet kryet, qësë dhe lakëti Mikuli Gjorgji, kjo ka pas qenë a kështu ashtu, a e shë në grupë direkt. Nuk është referuar dhe nuk është këqyrur në kohë pretendimi që 37 vjeçari është abuzuar seksualisht, a i është këqyrur pas gati 2 javësh nga Mikuli Gjorgjët, por 2 javë si pas specialistve, e bëjnë të vështirë për të dalë në i konkluzion ka pasur apo jo abuzim seksual anal ndaj 37 vjeçarit me aftësinë ndryshe. Kërkoj drejtësinë, të zbardhen ngjarja sa më parë dhe mos ndodhi dikujt tjetër. Personi autori mos lihet i lirë. Mos koordinimi në kohë mes policisë, prokurorisë dhe mjekësisë ligjore lëmpezull dy pistat kryesore. 37 vjeçari u abuzua seksualisht dhe më pas u hodh në zjarr për t'u vrarë nga një mendje perverse që akoma është në gjendje të lirë. Apo jemi përpara fantazisë alucinative të një 37 vjeçari me probleme të shëndetit mentor. Tani i mbetet prokurorisë së Fierit për të zbuluar kush ja vuri zjarrin kanalit në Bishçukas, si përfundoi brenda kanalit 37 vjeçari me aftësi ndryshe dhe a implikohet 48 vjeçari, po nga e njëjta zonë në abuzimin seksual dhe në djegjen e tij. Pra, sot mbas 20 ditësh të këti lajmi që doli në për media, që dikush i djegur në Divjaku, nisur gjendre Tiranës, etj. Ma dje në ca, më saj mënd kam lexuar që ishte ky që u doj që i kishe vënë dhe zjarin. Po, anik sa e pjesë... Ky që u doj që kështu që ja ka vënë ky. U shkruajt në ca, po, anik, kjo është pjesë pasaj që varja. Pra. Pra sotër ljubi... Ure, së shudi që ky të përfundoj dhe arrestuar për zjarë vëndje sa të baroj spitalin, po... Pra sotër jemi 20 ditë pas me një deklarat të të mesh me rënqetëse të një personi që akuzon një bashkëtarin e ti për dhunë dhe për... Unë të të quaj tentativë për vrasje, për të zhdukur, nëse vërtet, dhe vërtet e ka hedhur në kanal, mes flakëve e gjithave. Ska asë një përgjigje zyrtare që unë mund të japë sot. Një hetim të detajuar të policisë, që i ka qorë një dosje buçko, godxashme, prokurorisë e cilë mund mërë të masa. Nesër, që kërishë që nesër, do fillojnë të bubrojnë kanali e shpunu, zotëria mund të kënë humbur gjurëmët e dhunës seksuale, sigurisht pohon ato gjitha që na e tha ne, por detajet basë të gjës nuk janë më. Që ndodhe pasaj? Policia që duam, dhe jo vetëm. Kthehemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.